Kështu që nëse banorët këtu ta bojnë, që djemt kanë ndimu emocionalisht, ti fort mirë din se në këtë format, pjesa emocionale është shumë e fortë, gjë për cilën nuk jam pishman as pak, sepse na ka lindë shumë natyrshëm. Po, unë e prek në atë ajo që në momentin që unë vendosi me shiku veten para teje, ti automatikisht e she sikur më she si shok fake, që ta prom të darka e nominimeve. Po, e ti që E kjo unë që të pjesë shoh është një gabimi gjë se unë e që shoqnin, shoqnin, nëse u konë shoqni, Mas pari kena një për 200.000 euro jo për shoqni. Kjo është Ta një kemi të pjesë, kjo është një pjesë që ja kum, jo mundu m'ja sqaru edhe këtu dy, që ki shumë drejt që do me pa vetën tonë, vlla, dhe me mja arrit qëllimin tonë. Si ti. Është shumë okej, po që unë atë gjo, dhe e kum kuptu, Londrim të edin shumë mirë, vlla, që unë qëtu senat, për një me i ku marrë, që lojen nuk e ku marrë në shumë raste si lojë, okej? Edhe aty isha duft unë mu trigu ma fair, edhe me thonë, okej, hej, djemt, unë e mbrina në finale, këta dy janë ka synojnë finalen, e kanë drejtën e botës me këqyr vetën e vet. Po që dhe e kum kuptu atë gjë, edhe ajo është proces, edhe unë jam mirë, edhe unë mësoj. Po që unë mu thjesht më ka pengu fakti që banorët që të mrena kanë thonë vazhdimisht që bravo, do më thonë Elionën e qunë dy shokët e ngushtë e saj në finale, masanej vjen qaj qëndrim, normal që unë mendoj që edhe ju jeni tu e mbështet qatë mendim No, no, tjerëve. no, e mendime para, Po, no, no, e gabimi veç një ju moment, është, Eliona, po, që që kjo në bisedat me që kjo është neve, që ky ju sene. mendoni që Eliona po don me dalë dikun, kur Eliona realisht në biseda me juve, thjesht e tregon ndjesinë e vet ose çka ka mendu. Jo, është shumë fakt, është shumë fakt se me juve dyve, sidomos me juve dyve, asnjëherë se ku menu loja. Na gjithmonë, para se me komentu pjesën tonë, të vlerësojna për personin që je dhe që nuk kena ngritë kështu, ti në momentin që fillon me fol ti thu, "Ok, ju po thuni që më më keni pru." Kështu që ti vetë po do me dal ajo që kishe na po thuna që të kena pru deri që të. Unë po prekna. Unë nuk e di çka ka këtu që A mundem unë me shtu diçka? E mu thjesht kam qef me e befason një person që e ka këshyr veten gjithmonë mas pari, që ju thot dy shokëve që i ka pas afër, pse këshyrni ju veten mas pari. E kur Realisht ashtu duket këto. Hej, veç nëse ka pasha zotin që tu jeni tu hi, për një me kom, nuk jeni tu e vlerësu as edhe një ditë. Unë do me thonë dola në finale, e para, jo, jo, Eliona, Eliona, a thashun që je Po se ti po du e kum këqyr vetën gjithmonë e para. Kjo s'është hiç e vërtetë. Kjo s'është as edhe një grim e vërtetë. Ore, unë debatet e mia s'kam pas mbrojtje prej teje. E din shumë mirë që unë në shumë raste edhe kur na dy kena debatu, unë nuk jam kon mirë, masanaj se jam di keq, jo veç për vete, po edhe për ty. Okej, se që kjo është Eliona. Po normal më vëlla që mu po pse kjo na ban shok fake? No, no, veç një sekond, mu po më vjen keq që unë ju pas na bë mundi, sidomos lëndrimit që unë ju pas na shfrytzu ose që ju pas keni çu mu në finale. Edhe është shumë kjo vetë që ashtu. Vetë do me çit ashtu. Unë jam ka tham. Banorët e ka thënë që edhe ju ja keni nis me marrë qëndrim Klodi. Dush me mësu me dëgju. Gabimi ju është që ju mendoni që çdo bisedë që bëhet që mrena bëhet për lojë, jo nuk bëhet. O Eliona, po zi, mo Eliona, aman, mos excited, aman, lutem Eliona, trimin kuadër të lojës Eliona. No, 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 no. Londrim edhe Klodia ka ndryshuar Eliona pasi u shpall finaliste e dytë. A mundem mu përgjigjëm i pari? Po, Klodi, mundesh. Une, raport, këshër, javën që na kanë... A mund të flas? Po, fal. Faleminderit. Javën që kemi qenë dy grupe në nominim, që më ka zgjedhë mu Benita në grupin e saj, kemi shku grupi jonë në parë, atë javë, Eliona, në një rast që kemi pas një debat unë e Londrimi Hygerta, ka orë prej jashtë, nuk ka ditë asgjë rreth bisedes, edhe ka vendosë me mësulmu. Unë e prej aty unë e kësaj kam thonë, që e kam pa një dhoj... Ti ma ki përmend mu emrin, Klodi, edhe tu kum përgjigj. Eliona, të lutem të flas, okej? Po veç Nuk je përgjigj, fole ke sulmu. realitetin. Po, ke sulmu.